Kushëriri të dënuarit me 35 vite burgim Julian Sinanaj, Astrid Sinanaj, dënuar edhe ky në 2012-ën nga gjykata e Elbasanit me 8 muaj burgim për mbajtje pa leje dhe pjesë e një grupi kriminal në Elbasan, është marrë i pandehur dhe pritet që në fund të muajit shtator të dalë para gjykatës së Elbasanit për t'u përballur me akuzat e ngritura. Sinanaj akuzohet nga prokuroria për akuzën vrasjen e rrethana cilësuese, të mbetur në tentativë, shkatrimi pronës me eksploziv, prodhim dhe mbajtje pa leje armëve luftarake. 42 vjeçari banues në Tiranë, por në momentin e arrestimit fshihej në Vlorë. Së bashku me Sinanajin janë marrë të pandehur më përpara dhe dy persona të tjerë, Thanas Thoma dhe Gentian Klogjeri nga Elbasani, të cilët akuzohen për akuzën e moskallëzimit të krimit. Sipas hetimeve të prokurorisë së Elbasanit, Astrid Sinanaj dyshohet se ka vendosur një sasi tritoli në Club Havana në këtë qytet, pronë që kjo administrohet nga Kreshnik Musabelliu. Por për këtë rast hetimet kanë ngelur vetëm tek dyshimet pa arritur të sigurohen prova. Pavarësisht kësaj, Sinanaj është marrë i pandehur dhe dërguar në gjykatë për një rast tjetër vendosje tritoli, pasi ka tentuar të vrasë biznesmenin Fuad Verzivolli, që administron Club Glow në Elbasan. Gjithmonë sipas dosjes së prokurorisë, Sinanaj ka tentuar të vrasë me eksploziv biznesmenin Fuad Verzivolli, dhe këtë gjë e ka kryer me veprime konkrete në 6 maj 2017 duke vendosur një sasi tritoli poshtë makinës së tij. Ngjarja ka ndodhur në qendër të Elbasanit ku në afërsi të teatrit Skampa, poshtë një automjeti tip Volkswagen është konstatuar një sasi tritoli C4, e ngjitur me letër natriban dhe e lidhur në një aparat telefonik, fitila e detonator. Sasinë e tritolit poshtë makinës e ka konstatuar një oficer i policisë gjyqësore pranë shërbimit të kontrollit të brendshëm në Elbasan, i quajtur Saimir Dika, i cili ka pohuar se ka qenë i pranishëm në momentin kur ka shkuar policia dhe ka rrethuar zonën. Sipas dëshmisë së oficerit, në 6 maj 2017 rreth orës 9:45 minuta, ka qenë duke pirë kafe tek Bar Grandi dhe më ka telefonuar djali i hallës një kolegu, Libjond Përmaku dhe quhet Martin Gjergji dhe më ka thënë se përpara lokalit që un kam me qira, dyshohet se është një bombë. Unë i kam thënë se telefonon policinë dhe i dhash numrin 129. Pas kësaj telefonate ka shkuar tek vendi i ngjarjes dhe në momentin që po bënte një foto, ka dëgjuar një plasje si ato të kapsollave që përdorin fëmijët në raste festash. Pas këtij shpërthimi është bërë dhe marrja e gjurmëve të gishtave në xhamin e makinës dhe në pakun e tritolit të mbështjellë me natriban. Për të dokumentuar këtë ngjarje kriminale janë sekuestruar disa pamje filmike në disa prej rrugëve të Elbasanit ku dallohet qartë një person që vendos sasinë e tritolit dhe më pas largohet me një automjet Fiat Punto. Policia e Elbasanit ka verifikuar targën e këtij mjeti, i cili rezulton se ishte në emër të Thanas Thoma. Ky person është marrë në pyetje 2 herë duke treguar se në datën 6 maj 2017 kur ka ndodhur edhe ngjarja ka kaluar me makinë në qendër të Elbasanit ku aty ishte takuar me një të njohurin e tij të quajtur Astrid Sinanaj, të njohur nëpërmjet një shoku të tij që quhej Martin Arapi. Ai sqaron se janë ulur në barin e kazinos ku punon së bashku me Astridin, ka pirë një kafe dhe më pas kanë ikur në shtëpi. Për këtë ngjarje është marrë në pyetje dhe Astrid Sinanaj, i cili ka pohuar se nuk kishte njohje me biznesmenin Fuad Verzivolli dhe se në vendin e ngjarjes ka qenë krejt rastësisht. Shqiptara.com mëson se 42 vjeçari Sinanaj është arrestuar në 2017-ën, por gjykata shkallës së parë në Elbasan e ka lënë vetëm 40 ditë burg me qëllim kryerjen e disa verifikimeve. Pas përfundimit të afatit 40 ditore është lënë i lirë për lirimin e Sinanaj. Prokuroria ka kundërshtuar në gjykatën e apelit Durrës, e cila ka vendosur masën e sigurisë së arrest me burg. Sinanaj qëndronte i fshehur në Vlorë, por në qeshor 2019 ajo u arrestua nga forcat operacionale dhe tashmë pritet që brenda shtatorit të dalë para gjykatës.